Përshëndetje të gjithëve. Falënderimi për falënderim për besimin që më dhatë për të vazhduar për një mandat tjetër 4 vjeçar sekretari i Këshillit të Qarkut. Un kam një falënderim të veçantë për udhëzimin politik të Partisë Socialiste, mikun tim Gjorgj Dako që në bashkëpunim me kryesinë, me gjithë Partinë Socialiste të Durrësit, më besuan që un të jem prapë për një mandat të dytë 4 vjeçar. Falenderoj gjithë deputetët, të tetë deputetët pa përjashtim kanë qenë, kanë përkrahur gjatë këtyre 2 vjetëve, do vazhdojnë të përkrahen besoj edhe në vazhdim. Ne kemi qenë korrekt në punën tonë, në mbështetje për të mirën e qytetarëve. Çdo problem, çdo detyrim që kemi pas në bazë të ligjit, jo kemi përgjigjur qytetarëve brenda 24 orëve, nuk ka pas nevojë të marrë njëri kryetarin telefon ose në një punonjës të qarkut. Kush ka ardhur, jemi përgjigjur dhe kemi qenë gjithmonë në shërbim. Kemi pasur një marrëdhënie të shkëlqyer me 3 bashkitë e qarkut ton. Besoj që do vazhdojë të jetë në të ardhmen. Me këto kompetenca që kemi pasur, me këto mundësitë tona, ne vetëm do të jemi të bëjmë korrekt, të thash gjithmonë në shërbim qytetarëve. Por nga krau tjetër, ne nuk kemi ndërtuar vetëm në brenda kuadrit të qarkut, ne kemi punuar fort me projektet. Janë mbi 10 projekte që i kemi implementuar në dhe do vazhdojmë të implementojmë në qarkun e Durrësit. Janë ato që ne kemi përfunduar, janë duke përfunduar dhe do kemi të tjera besoj në vazhdim. Kjo ka qenë dhe fusha ku ne kemi performuar më shumë. Mendoj që me një ndryshim, me një që mund të mendoj parlamenti, qeveria në të ardhmen, ne besoj diçka më shumë për shkak të energjive, eksperiencës kemi, ne mund të japim më shumë në gjitha fushat e jetës këtu, shteti i qarkut jonë.